Vetëm dy javë pas vizitës në Gjermani, ku prit në takim nga kancelarja gjermane Angela Merkel, kryeministri Edi Rama ka shfrytzuar një ekspozitë në Tiranë për të biseduar gjatë me ambasadoren gjermane Susan Schutz. Të premten në mbrëmje, Rama dhe diplomatë të ndryshëm morën pjesë në ekspozitën Urtësia e Pashuar, me vëllime dhe dorëshkrime të moçme të trashëgimisë humaniste dhe shpirtërore shqiptare. Ky event u zhvillua në vilën e ish-diktatorit, ku pjesëmarrësit patën mundësi të shikojnë dokumentet e vjetra të ekspozuara. Por kryeministri Edi Rama dhe ambasadoria gjermane Susan Schutz për disa minuta me radh janë parë duke diskutuar me styret të veçuar nga të tjerët. Kjo bisedë vjen pas deklaratave të opozitës se kancelarja gjermane Angela Merkel ka përmendur çështjen Tahiri, gjë që kryeministri Rama nuk e mohoi. Partia Demokratike ka pretenduar po ashtu se Gjermania është e lëkundur në lidhje me statusin kandidat të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryeministri tha se gjatë vizitës në Berlin dëgjoi në gjermanisht akuzat e opozitës, që ai quajti balt ndaj qeverisë dhe arritjeve të vendit. Ndërkohë, dy ditë më parë, Sajmir Tahiri hoqi dorë nga mandati i deputetit për të kërkuar sqarimin e së vërtetës mbi akuzat e tij në opozitat e një qytetari të thjeshtë. Akuzat e opozitës për rastin Tahiri ishin se mazhoranca i dha Tahirit imunitet politik me mos lejimin e arrestimit të tij nga prokuroria.